Fshati Poces në njësinë administrative maqellare në bashkinë e Dibërës është ndër fshatrat më piktoreskë të kësaj njësie. I ndodhur në shpatin e malit, fshati ka një pamje panoramike dhe është ndër të paktët fshatra, i cili është me banesa të grupuara. Por banorët e Pocesit ankohen për mungesë investimesh. Sipas tyre, ndonë se fshati duhet të ishte turistik, aty mungojnë shërbimet më bazike, sidomos infrastruktura rrugore. Ata shprehen se uji i pishëm ka shkuar në çdo familje, por mungon ai vaditës, megjithse mali ka burime të mëdha që mund të shfrytëzohen për sektorin e bujqësisë. Për shkak të mungesës së investimeve afatgjata, shumë prej banorëve e kanë braktisur fshatin, duke ikur në qytete të tjera të Shqipërisë apo jashtë vendit. Ky fshat është shumë i madh. Më i madh në zonën e Maqllarës. Jashtëzakonisht ka problem, nuk është vu asnjë lëpat dhe asnjë kanalet për të ndërtuar njerë. As në rrugët. Ujë pishun e kemi mbajtë shumë me zorë shumë, që kemi do ujë atje për të mbledhë, nuk kemi fonte për të marrë të poshtë. Sepse, gjatë rrugës, e pinë djeli vapa. Po të fuqim të tu, a ju vejen komplet në fshatë, e ne e regulojmë ujë në pishun, e ne ujë vaditës, për duhet fonte për. Ka qenë 360 shpi, 1800 banor frim. Sot, jenë më pak janë një 270, kanë ngelur se kanë ikur në jashtë kusht të Durrës, se kusht Tirane, edhe kanë bërë 270 ekonomi. Problemi i zgjedhjeve është në kanal, komplet. Vetëm na mungon rrugët për asfalt, se ta banë kanë këta. Ne me rane, me gjora, me gjavore, kemi regulojë, jemi munduar atyre të regulojnë, për këta durë një fond që të bëjnë me asfalt. Gjatën për patë mundësi me bukaj pjesa e vore atje, gjatëja është, ma më mëjnë antese kur bëhet këndaj të borë, makina nuk kalojnë, e kemi shumë keqë atë i asfaltimin, bëhet komplet akull. Ma rruga është shumë e keqë, se kur bëhet pjesa e të borës e akulli, makinat ka aksidenta atë për plasën e është rruga shumë e keqë. Rrugët i kemi që kështë top, ishe vetë, ma mërë të ishim bëhet këndaj ka i stalat, jo këndaj ka i përshemu. Ka kohë, vite ka që edhe qështë ka që 20 vjetë në këndjendje. Po ka prëndohë sa erë mërë, pës nga ka në këpohë gjohë. Rrugët, ujë vaditës nuk ka verës. Fshati Poces të ndodhët vetëm 2 km largë qendrës së Maqellarës apo rrugës nacionale Peshkopi Tiranë dhe jo shumë largë doganës së Blatës që lidhë këtë zonë me Maqedoninë e Veriut.